Them se mësuam diçka shumë të vlefshme sot. Ka një kohë dhe vend për përqafimet e forta. E, ja je mirë. Po, për mrekulli, se të mos jem. Vetëm, Eugene, e kishe ndërruar se do të ishte gjithçka kështu? Rapunzel, ti je ëndra ime. Kështu që praq kosa jeti me mua, përgjigje ka për të qenë po. Pse, nuk dihesh njësoj ti? Jo, po, po, dua të them sigurisht që po unë të dua me gjithë shpirti, Eugene. Shiko, e di që gjithçka duhet të jetë çuditshme për ty, askush nuk po pret që ta bësh mirë brenda natës. Por beson, unë kam qenë anë mbam botës dhe s'mund të jesh më mirë se kaq. Shiko, ke këtë kështjellë, miqtë tu, familjen tënde. Kemi njëri tjetrin, ç'mund të kërkosh tjetër? Asgjë. Si të duket uj, zotëri? I erët, edhe i akullt, fix si ti. Ej, Rapunzel, erdhi koha të kthehemi. S'do që të jesh e lodhur për nesër. E drejt, më ngjesim pa angazhime. Më fal. O, zotë, e më kaldatë.